Përshëndetje, a guxon me zgjidhni një zakt? Hajde. Çfarë është sport? Pyetje, po çeta janë. Ka edhe me sport, a kshir sport? Kshir, ja. Ty që lumë me sport këtina. Shola. Se kërën që anë me person që ka ndohë ditë të fundi. Së për mojë me së përdi. Hajde, me në pak të regona një dhe fiton një shpërblem. Po, i s'kum pas vëllarin a i canë interesant. Kur gjë? Kur gjë? Kur të kërë fundi të canë. E, kështu në përgjësi, në i herë në i sanë që e monë me? Së përdi, së po kujtoj të canë vëllarin. Shtash. A zgjedhën e zarë tjetër? A zgjedhën e zarë tjetër? A ti vezë ata në studio? Hajde mërë po që shumë. A me zgjedhën e tjetër a ju? Hajde, pole, të zgjedhë. Gjatëmonë. Hajde, po. Hajde, po. Hajde. Hajde ish hola me sport. Së po mdo këtë që paska që si fati. A, tu e trajmë në të aktorës shqiptarë. Faruk Begolli, Donat Shosja, dhe oke, pa një sta i. Oke, hajde, për ty, piano për këtëm. Exact, apo do me janë njërën. Janë imë. Hajde. Me qëto e kryto. Hajde. Edhe të regoma po të pëlqen. Ma mirë që e ndrumë. Se lam bash problem. Apo të pëlqen? Shumë mirë. Shumë mirë, eksafsh.